Një raund i ri bisedimesh për gjetjen e një zgjidhje që do të çonte në dalje nga ngërçi politik. Pritet të zhvillohet sërish nesër në presidencë, ku janë thirrur kryeministri Sali Berisha dhe kryetari socialiste Edi Rama. Por këtë herë drejtuesit e dy forcave kryesore politike të vendit nuk do të ulen përballë njëri tjetrit. Presidenti do të ketë bisedime të veçanta me secilin prej tyre. Ende nuk ka asnjë detaj rreth mënyrës apo platformës së bisedimeve të nesërme, nëse presidenti do të paraqesë propozime konkrete për palët apo thjesht do të përpiqet të nxisë ato drejt zbutjes së qëndrimeve reciproke. Sepse edhe sot të dy palët rikonfirmuan të njëjtin qëndrim. Kryeministri Berisha në mbledhjen e grupit parlamentar përsëriti se nuk mund të trajtohen problemet që lidhen me gjykatat, duke garantuar opozitën se jam i hapur të shqyrtoj çdo kërkesë që ka qeshtë midis nesh. Unë gjithashtu theksova se kur në njëherë asë nuk e kam konsideruar, asë nuk do të konsiderojnë çështje bilaterale, çështjen e vendimeve gjyqësore. Nuk mundem pra në asnjë mënyrë që problemet që opozita ka me gjykatën të bëj probleme midis qeverisë dhe opozitës. Nuk mund të ndodhë. Vendimet e gjykatave opozita i ka me gjykatat probleme. Ndërsa socialistët thanë se kërkesa e tyre nuk prek vendimet e gjyqësorit. Objekti, gjetjet dhe raporti i komisionit hetimor të kërkuar nga Partia Socialiste nuk synojnë ndryshimin, rishikimin apo modifikimin e vendimit të kolegjit zgjedhor, vendimi i cili është përfundimtar i formës së prerë dhe i njohur me të gjitha efektet juridike prej nesh, duke pranuar rezultatin e zgjedhjeve dhe duke mos kërkuar ndryshimin e tij në tryezë. Para takimit me dy udhëheqësit politik, presidenti i Topit do të takohet me përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Tiranë, ambasadorët Helmut Luan i delegacionit të Bashkimit Evropian dhe Emmanuel Montobio i Spanjës, vend i cili ka presidencën e radhës. Kreu i shtetit kërkon mbështetjen e qartë të komunitetit ndërkombëtar në këtë sipërmarrje të vështirë. Ai do të mungojë për 3 ditë pasi do të jetë në vizitë zyrtare në Kroaci në ceremoninë e presidentit të ri kroat. Megjithatë, edhe në Zagreb ai pritet të takohet me komisionerin e ri për zgjerimin Stefan Füle, ku do të diskutojë për situatën aktuale. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.